Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sot inshallah do ta marrim metodën e pestë apo mënyrën e pestë për me cilës përmirësohet gjuha jon, e që është me shtu dhikrin për mendjen e Allahut. Pra për shkaqeve, mjeteve dhe metodave më madhore për me cilës e përmirësojmë gjuhën është kjo. Pa me përmend Allah subhanahu wa taala sa më shumë. Është transmetuar prej Abdullah ibn Busrit radhiyallahu anhu se një njeri erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Alayhi salam, ya Rasulullah, inna shara'i al-islami qad kathurat alayhi." O i dërguar e Allahut, vërtet ligjet pra dispozitat e Islamit janë shtu shumë. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Prandaj thot më trego për një gjë që për një vepër, një adhurim që ti kapem edhe të mos ti ndahem. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah." Le të jetë gjuha jote gjithmonë e njomë dhe e lagur me dhikrin përmendjen e Allahut. Dhe siç e dim, Allah subhanahu wa taala gjitha krijesat i ka kriju, do thotë gjithë njerëzit i ka kriju me adhuru atë. Allah subhanahu wa taala thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Gjinët dhe njerëzit i kanë krijuar vetëm që të më adhurojnë mua. Pra kjo është qëllimi i krijimit të krijesave, po njerëzve dhe gjinëve, edhe krijesave tjera. Dhe Allah subhanahu wa taala adhurusin, pra atë i cili adhuron atë, e ka urdhëruar që dhikri Allah subhanahu wa taala të jetë qëllimi dhe synimi parësor i tij. Pra dhikri Allah subhanahu wa taala të jetë qëllimi kryesor i tij. Pra Allah subhanahu wa taala kur i drejtohet Musës alayhis salam thot: "Fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Më adhuro vetëm mua dhe falë namazin që të më kujtosh mua. Pra falë namazin që të më kujtosh mua. Po ashtu Allah subhanahu wa taala thot, po i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Utlu ma uhiya ilayka min al-kitabi wa aqimis salat." Lezoje atë që të shpallet ty prej librit, pra prej Kuranit, dhe falë namazin. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Nga se thot vërtet namazi e ndalon njeriu prej gjërave të pahishme dhe prej gjunave, prej mëkateve, prej gjërave të urryera. Wa la dhikrullahi akbar. Mirë po dhikri i Allahut është më i madh. Përmendja Allah subhanahu wa taala është kjo vepra është më e madhe. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, dhe Allah e din se çfarë veproni ju. Dietar kur e kanë shpjeguar këtë ajet, i kanë dhënë dy interpretime apo dy komentime. Po ku këtu Allah subhanahu wa taala pasi që po përmend leximin e Kuranit, pasi që po përmend namazin, po thotë dhikri i Allahut është më i madh. Përmendja e Allah subhanahu wa taala është më e madh. Disa dietar kanë thonë, po dhikri përmendja e Allah subhanahu wa taala brenda namazit është më e madhe se sa gjitha shtyllat tjera të namazit. Kurse disa dietar kanë thonë dhikri i Allahut në përgjithësi, po përmendja e Allah subhanahu wa taala në përgjithësi, kjo vepër është më e madhe se gjitha veprat tjera që i kryen njeriu. Ose të gjitha adhurimet tjera që i kryen për Allah subhanahu. Për këtë arsye Allah subhanahu taala i ka urdhëruar njerëz me adhuru atë në mënyrë që përmes adhurimit ta kujtojnë dhe ta përmendin Allah. Madje Allah subhanahu taala ka urdhëruar neve që mos i të përfundojmë adhurimet me përmend Allahun. Allah subhanahu taala thot: "Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'." Ajo që keni besuar, kur të thirrat ezani për namazin e xumës, shpejtoni me përmend Allahun. Allah subhanahu wa taala namazin e xumës e ka thënë dhikr, përmendja e Allahut. Pra po turnon me shku me fal xumën në mënyrë që përmes namazit me kujtu me përmend Allahun. A thot braktisni shitblerin. Po drejtonon në për xhamia edhe braktisni shitblerin. Dhalika khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kjo është më mirë për ju nëse jeni që e dini. Pastaj thot: "Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." E kur mbaron namazi i xumës, shpërndahuni nëpër tokë, kërkoni për të mirave të Allahut subhanahu wa taala dhe përmendani Allahun shumë. Pra edhe mas namazit mos e harroni Allahun. Përmendani Allahun shumë në mënyrë që të jeni të shpëtuar. Po ashtu Allah subhanahu wa taala në surën Bakara thot: "Hafidhu 'alas salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin." Ruani namazet edhe në përgjithësi dhe namazin e mesëm në veçanti, edhe qëndroni para Allah subhanahu wa taala
pra duke adhuruar ata gjatë. Fe in khiftum ferijalen aw rukbana, edhe nëse keni frikë, atëherë mund ta falni namazin duke esur në këmbë ose duke qenë të hipur mbi kafshët e juaja. Fe idha amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. E kur jeni të sigurt, atëherë përmendeni Allahun, për qëllim është faleni namazin, ashtu siç ju ka mësuar Allahu subhanahu wa taala, pra me rregullat e tij. Thot ja ka mësuar Allah atë që nuk e dinit. Pra se si me fal namazin, si me adhuru Allahun. Pra edhe këtu Allah subhanahu wa taala namazin po e quajnë zikr, përmendje ndaj Allah subhanahu wa taala. Pa muslimani do të që namazin e tij të jetë sa më i përqendruar dhe sa më shumë me kujtuar dhe me përmend Allahun. Ka se kjo është qëllimi se është ligjësu namazin. Po ashtu në surën Nisa Allah subhanahu wa taala thot: "Fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Kur ta përfundoni namazin, atëherë përmendeni Allahun, pra edhe mas namazit. Përmendeni Allahun kur jeni në këmbë, ulur apo shtrit. Fa idha tma'nantum fa aqimus salat, kur të ndiheni të sigurt pra pe armiqve kështu më radh, faleni namazin ashtu siç dohet pra. Nga se kjo ajet ka ardhur pas ajeteve që i mësojnë muslimanë se si mu fal namazin e frikës, po kur janë në përballë armiqve. Thot faleni namazin inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, nga sa vërtet namazi është obligim për musliman, për besimtarët që ta falin në kohë të caktuar, për atë kohë ka caktuar Allah. Dërsa kur flet për haxhin, Allah subhanahu wa taala thot: "Wa'adhin fi an-nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amik." Thirrën njerëz për haxh. Allah subhanahu wa taala i ka drejtuar Ibrahimit alayhis salam. E thot thirrën njerëz për haxh, edhe ata kanë me ardhur në këmbë apo mbi deve, edhe do të vinë për gjitha viseve të largëta. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah. Pse marrin njerëz me kry haxhin? Që me dëshmu dobit që janë për ta, po do të kenë dobi të kësaj bote, sidomos do të kenë dobi të botës tjetër, dhe që ta përmendin emrin e Allahut. Pra Allah haxhi Allah subhanahu wa taala po tregon se është ligjësu që me përmend Allah subhanahu wa taala gjatë këtij adhurimi. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala thonë në Bakara thot: "Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra." Kur ti përfundoni ritet e haxhit, ritualet e haxhit, atëherë përmendeni Allah subhanahu wa taala ashtu siç i kujtoni baballarët e juaj, prindërit e juaj, madje edhe më shumë. Allah do të përmendet më shumë se sa do thot kur njeri përmend prindërit e tij ose të tjerë që i don. Për këtë arsye pra, dhikri Allahut, përmendja Allah subhanahu wa taala, dhikri është shpirti i veprave të mira. Dhikri është shpirti i adhurimeve. Nëse vepra e mirë, adhurimi është e zbrazur prej dhikrit, ose ka pak dhikr në të, atëherë ai vepër është sikur se trupi i cili nuk ka shpirt. Adhurimet tona dhe veprat tona duhet sa më shumë mi mbush me dhikr, me përmendje të Allahut. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayy wal mayyit." Shembulli i atij që e përmend Allahun, në krahasim me shembullin e atij që nuk e përmend Allahun, është sigurisht i gjalli me të vdekurin. Ai që e përmend Allahun është i gjallë, ai që e harron Allahun nuk e përmend ose përmend pak është i vdekur. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala në fillim të Islamit, pa kur nuk është ndaluar rreptësisht alkooli, ja ka ndalu atyre që janë ndehur që me fal namazin. Pra këtë ka qenë në fillim të Islamit. Pasi që dim pra ndalimi i konsumimit të alkoolit ka shku me, do thonë, fazë mas faze. Një prej fazave e kanë pas ndaluar që kush është i dehur me fillu me fal namazin. Allah subhanahu wa taala thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." O ju që keni besuar, mos ju afroni namazin kur të jeni të dehur, derisa të dini mirë se çfarë po thoni. Dhe gjithashtu pejgamberi ka ndaluar atij që cili është përgjumshëm që me fal namaz. Për të njëjtën arsye. Thotë: "Idha na'asa ahadukum fi as-salati falyanam hatta ya'lama ma yaqra." Kur dikon për juve e merr gjumin namaz, po është i përgjum, atëherë thotë le të flan, le të pushon dhe në mënyrë që ta di mirë se çfarë po lexon namaz. Nga se do thotë njeriu kur të për gjumë shumë namaz, ka mundësi që do thotë mi përzi leximin e Kuranit ose lutjet, dhikrin, ashtu shkon hadithe të tjera.
Pra mu lut në vend se mu lut për veten, lutet kundër vetes, ti e kështu më radh. Prandaj ai që e fal namazin me qëllim që me kujtu Allahun edhe me përmend Allahun subhanahu teala, pra në gjatë namazit kthehet plotësisht te Zoti i tij, kthehet te mbrojtësi i tij, pra te Allahu subhanahu teala, edhe bisedon me të. Po me atë bisedën e fshat, po bisedon sikur ai i cili është i përulur, i nënshtruar, do thot nevojtar për Allahun subhanahu teala, që i fol edhe i përgjërohet atina. Kjo është prej besimtarëve që e ka rrit imanin e plot. Dërsa ai që e fal namazin duke qenë i shkujdesur, duke qenë i pavëmendshëm gjatë namazit, edhe i pavëmendshëm ndaj përmendjes të Allahut në namaz, atëherë kjo përngjon munafikëve. Allah subhanahu taala tregon në Kur'an se kjo është cilësi e munafikëve. Ata që gjatë namazit nuk e kujtojnë fare Allahun, as me zemër as me gjuhë. Por nuk e përmendin Allahun, as nuk e kujtojnë as me zemër as me gjuhë. Allah thot në surën Nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Po vërtet munafiqët mundon me mashtru Allahun. Mirë, por realisht Allah është duke i mashtruar ata. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kur ngritën me fal namazin, ngritën me përtaci. Pra e falin namazin me ndëmëli, me përtaci. Edhe pse e falin namazin, thot yura'un an-nas. Namazin e falin vetëm për syt njerëzve. Po me menu njerëz që edhe këta janë për muslimanë, edhe këta po falen e kështu më radhë. Për syt botës. Ja thot wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Edhe gjatë namazit e kujtojnë edhe përmendin shumë pak Allahun. Po është cilësia e munafikëve, kjo nuk do të jetë cilësia e besimtarit. Po ashtu Allah subhanahu wa taala në surën Mujadila thot: "Istahwadha alehim ash-shaytanu fa ansahum dhikra Allah. Ulaika hizbu ash-shaytan, ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun." Thot shejtani ka arrit ata mi vendos poshtë, pra me triumfu edhe mi mund atë. Edhe i ka bërë që me harru përmendjen e Allahut. Ai ka bërë që me harru Allahun krejt, mos me përmend edhe mos me kujtu. Thot këta janë pala e shejtanit. Edhe vërtet pala e shejtanit janë të humbur. Dhe për njëjtën arsye Allahu subhanahu taala surën Munafiqin, që është sura që flet për munafiqët dhe cilësitë e tyre, e ka përmbyll me një ndalesë, po ku ja ndalon besimtarëve që mos të jenë të angazhuar dhe të prekupuar me pasuri, edhe me fëmijët e tyre edhe me harru Allahun, edhe harru përmendjen dhe mos më joron më për Allahun. Nga se kjo është cilësia e munafikëve. Pa Allah po përmbyll surën që flet rreth munafikëve, duke ja ndaluar besimtarët këtë gjë në mënyrë që ata mos të jenë si munafikët, cilët i përmend fillim të surës. Allah subhanahu wa taala thot: "Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah." Ai që keni besuar mos e lejoni që pasuria edhe fëmijët e juaj t'ju ndalojnë prej përmendjes, po të prekupoheni dhe të angazhoheni me ta dhe t'ju ndalojnë prej përmendjes zikrit të Allahut. Wa ma yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Kush vepron kështu prej jush, atëherë këta janë vërtet të humbur. Këta janë të humburit. Dhe Allahu subhanahu wa taala në Kur'an shumë e përmend ose i urdhon besimtarët shpesh e përmend urdhën që me kujtu Allahun dhe me përmend me bë dhikr Allahun subhanahu taala, dhe ja ndalon besimtarëve që me qenë të shkujdesur dhe të pavëmendshëm, me harru Allahun. Ja ndalon këtë gjë Allah subhanahu. Për këtyre ajeteve është ajeti ku Allah subhanahu taala thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila." O ju që keni besuar, përmendeni Allahun subhanahu taala shumë edhe shpesh. Edhe lartësojeni madhrajen e Allahut në mëngjes edhe në mbrëmje. Po ashtu Allah subhanahu taala thot: "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan duna al-jahri min al-qawli bil-ghudwi wal-asali wa la takun min al-ghafilin." Kujtoje Allahun me vete. Do thot me për ulje dhe me frikë, duke mos e ngritur zërin në mëngjes edhe në mbrëmje, edhe mos u bë prej atyre që janë të shkujtesur dhe të pavëmendshëm ndaj përmendjes së Allahut. Gjithashtu në surën Hashr Allah subhanahu wa taala thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Ai që keni besuar, keni frikë Allahun, dhe secili prej jush le të shikojë se çfarë ka përgatitur për nesër. Për qëllimi është për nesër kur del para Allahut subhanahu wa taala për botën tjetër. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Keni frikë Allahun nga se Allah është e din shumë mirë se çfarë po veproni. Çfarë jeni duke vepruar duke punuar. Pastaj thot:
Wala takunu kalladhina nasu Allaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Mos u bëni sikur ata që kanë harruar Allahun, pra nuk e kujtojnë Allahun edhe nuk e përmendin Allahun, Allah e bëri si dënim që ata më harruan edhe veten e tyre. Pra harrojnë veten e tyre, mu nuk e dinë se çka është në dobi tyre. Çka është më e dobishme për ta, për këtë botë edhe botën tjetër. I harron pra këto gjëra. Po si dënim prej Allahut nga se te je preokupuar me gjëra tjera dhe ke harruar Allahun. Prandaj thot Allah këta janë të pabindur. Këta që veprojnë këto janë të pabindur, pra janë mëkatar. Edhe Allah subhanahu wa taala por na ka nxitë dhe na ka inkurajuar shumë në Kur'an që me përmend Allahun subhanahu wa taala, pra me shtu përmendjen edhe dhikrin e tij. Edhe këtë nxitje ka bën përmes metodave ose formave ndryshme. Për këtyre është se Allah na ka premtuar se ai i cili përmend Allahun subhanahu wa taala shumë do të jetë prej të shpëtuarve. Po do të shpëtoj. Allah thotë, që është lexuar më lart ajetin, "Wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun." Përmendeni Allahun shumë, në që të shpëtoni. Po ashtu Allah subhanahu wa taala na ka premtuar që do të na falë edhe do të na jap shpërblim të madh nëse ne e shtojmë përmendjen edhe dhikrin e Allahut subhanahu wa taala. Pa Allah thotë në surën Ahzab, "Wadh-dhakirina Allaha kaseeran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." Ata burra dhe gra që e përmendin Allahun subhanahu wa taala shumë, për ta Allah subhanahu wa taala ka përgatitur falje edhe shpërblim të madh. Po ashtu Allah subhanahu wa taala na ka premtuar se kushdo që e përmend Allahun, Allah ka më përmend ato. Nëse ti e përmend Allahun edhe emrin e tij, Allah ka më përmend emrin tënd. Allah thotë fadhkuruni adhkurkum. Më kujtoni mua, më përmendni mua, unë do t'ju përmendi juve. Dhe Abu Huraira radiallahu anhu transmeton për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se ka thënë yekunu Allahu Ta'ala, Allah i lartësuar thot, pra hadith është kutsi. Allah vetë ka thënë, ana 'inda 'adhani 'abdi bi. Unë jam tek mendimi i robit tim për mua. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, edhe unë jam me të, kur ai më kujton edhe më përmend mua, unë jam me të. Fa idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsihi, nëse më kujton me vete, pra në vet. Jo në publik, po në vet, me veten e tij, pra e përmend Allahun me gjuhë, atë edhe e kujton me veten time. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minha, nëse më kujton mua, më përmend mua te një grup i njerëzve, i krijesa unë do ta përmendej ato te një grup që është shumë më i mirë, po tek melekët e Allahut subhanahu wa taala, te banorët e qiellit. Kështu që çështja shpjegon pra Ibn Qayyim, Allahu mëshiroft, ai që e përmend Allahun subhanahu wa taala është afër të përmendurit, pra është afër te Allahu subhanahu wa taala, dhe i përmenduri, pra Allah është me të. Dhe kjo kur Allah subhanahu wa taala është me të, pra me krijesat e tij, çu e kemi shpjeguar më herët, është dy forma. Është me'ia e përgjithshme, kur Allah subhanahu wa taala siç e dimë është me krejt krijesat, me dijen e tij, pra Allah subhanahu wa taala ka përshikë krijesat me dijen e tij, me shikimin e tij, me dëgjimin e tij, e kështu me radhë, ka përshikë Allah subhanahu wa taala krejt krijesat. Mirë po në këtë hadith, edhe hadithe ngjashme me këto, kur Allah subhanahu wa taala po thotë, unë jam me të, kjo është me'ia e veçantë. Pra Allah subhanahu wa taala është me të në kuptimin që Allah subhanahu wa taala është afër tij, pra e mbron ato, e ndihmon ato, i jep përkrahje, i jep sukses, e inspiron, edhe e don Allah subhanahu wa taala pra atë i cili e përmend shumë. Prandaj çfarë Ibn Qayyim sikur mos kish pas dobi tjetër, vlerë tjetër, mirësi tjetër për dhikët vetëm që ti kur e përmend Allahun, Allah është me ty me këtë me'ie të veçantë, atë do të mjaftonte si vlerë dhe si mirësi edhe dobi e dhikrit. E mos të përmendëm që do thotë dhikri ka dhe vlera tjera të shumta. Qysh jemi duke i përmend disa prej tyre. Po aq ka do thotë mirësi dhe vlera të shumta sa që nuk mund të numërohen. Prej tyre gjithashtu janë që pra pi formave se si Allah subhanahu wa taala na kanë nxit dhe na ka inkurajuar që me përmend ato shumë është se ai që e përmend Allahun subhanahu wa taala, dhikri është i barabartë me lirimin e sklavërve, me shpenzimin e pasurisë në rrugt të Allahut. Do thot me luftun rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe do thot dhikri, çysh është edhe tema për cilën po flasim, do thot nëse njeriu e njeh gjuhën e tij me dhikr, atë kjo bëhet shkak që mu përmirësoj gjuha e tij. Abu Darda e transmeton hadithin sahih, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i cili ka thonë,
Ala unabbi'ukum bi khayri a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum. A doni t'ju tregoj se cila është vepra më e mirë që ju e kryeni, adhurimi më i mirë që ju e veproni. Edhe është më e pastërta te mbreti juaj, te sunduesi juaj, pra te Allahu. Edhe që më shumë të ngrit shkallët e juaja në xhenet. Wa khairun lakum min infaqi dhahabi wal warik. Edhe është vepër më e mirë se sa ju të shpenzoni pasuri, pra flori, ari dhe argjend. Wa khairun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Edhe është më e mirë se sa ju kur takoheni me armikun, edhe do thotë i goditni njëri tjetrin. Pra luftoni me armikun. Cila është një vepër e cila do thotë i kalon gjitha këto vepra. Ose i përket mirësisë që është më hajër dhe më e mirë, më e vlefshme se sa këto vepra kaq madhështore që po përmenden këtë hadith. Sahabët ka thonë gjithsesi i dërguar Allah tregon se është ai vepër ka thonë zikrullahi ta'ala. Është me përmend Allahun subhanahu wa taala. Sa më shumë me përmend me kujtu Allah. Për këtë arsye që është bëm hadithin fillim dersit, ai njeriu që erdhi, ai sahabiu që erdhi te pejgamberi sa më i tha që ligjet e dispozitat e Islamit janë shtu shumë, andaj më njofton për një vepër që unë pra do t'i kapem asaj vepre të mirë dhe nuk do t'i ndahem kurr. Pra dyrt, qëllimi i këtij hadithi është se dyrt e hajrit, dyrt për meselave të arrin mirësinë e Allahut subhanahu taala janë të shumta. Dhe nuk po mundem t'i veproj gjitha. Ma tregon vetëm një që t'i kap në asajna edhe të arri, do thot mirësi të shumta dhe shpërblime të shumta te Allahu subhanahu taala. Edhe do thonë kjetë një vepër e cila mjafton për gjitha ato tjerat. Atëherë pejgamberi ka thonë që është e pa më lart, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Në tjetë gjuha jote gjithmonë e lagur e njohur me dhikrin, përmendjen e Allahut. Për formave tjera është se ai që e përmend Allahun, pra Allah na ka treguar. Kur ka dëshiruar me na nxit që me përmend edhe me kujtu sa më shumë ato, na ka treguar se kurdo që e përmend Allahun subhanahu wa taala, atëherë kjo si rezultat e sill që Allahu subhanahu wa taala dhe melekët e tij kanë me të përmend ty. Allah subhanahu wa taala thot: "Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila." O ju që keni besuar, përmendeni shumë Allahun, edhe shpesh, edhe madhrojeni në mëngjes dhe në mbrëmje. Allahu vazhdon thot: "Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu." Atëherë si shpërblim se rezultatet Allah është ai i cili do t'ju lavdroj juve, pra do t'ju përmend juve në tek banorët e qiellit. Edhe melekët Allah subhanahu taala do t'ju përmendin juve. Atë person që Allah subhanahu taala dërgon për të salavate, pra përmend edhe lavdron tek banorët e qiellit, atëra ai ka shpëtuar edhe ka arritur, ka fituar çdo gjë. Për këtyre forma tjera ose metoda tjera është se dhikri është shkak që Allahu mi vërtetu fjalët e tua. Po me vërtetu atë që thua ti, do thonë çdo gjë që thua ti është e vërtetë dhe je i sinqert në ato që thua. Nga sa ai që e përmend Allahun subhanahu taala, siç e dim, ai flet për Allahun dhe tregon për Allahun subhanahu taala, për cilësitë e tij të përkryera, për atributet e tij madhështore. Prandaj kur njeriu pra përmend Allahun në këtë formë dhe tregon për këto cilësi dhe për këto atribute të tij, atëherë Allahu subhanahu taala ja vërteton fjalët e tij. Edhe për këtë ka ardhur një hadith i cili tregon pra për Abu Huraira radhiyallahu anhu, i cili thotë që pejgamberi sa ka thonë: "Idha qala al-'abdu la ilaha illa Allah wallahu akbar." Kur robi thot la ilaha illa Allah, po nuk ka të adhuruar meritor për Allah, dhe Allah është më i madhi. Thot Allah subhanahu taala këtu thot: "Sadaqa 'abdi, la ilaha illa ana wa ana akbar." Vërtetën e tha robi. Nuk ka të adhuruar meritor për veçmëria dhe unë jam më i madhi. Wa idha qala al-'abdu la ilaha illa Allah wahdahu, qala sadaqa 'abdi, la ilaha illa ana wahdi. Kur thot njeriu pra robi la ilaha illa Allah, nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut i cili është i vetmi, Allah thot vërtetën e tha, nuk ka të adhuruar meritor përveç meje, të vetmit. Wa idha qala la ilaha illa Allah la sharika lah, kur thot nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut i cili nuk ka ortak, qala sadaqa 'abdi la ilaha illa ana wa la sharika li. Atëra Allah thot vërtetën e tha robi, nuk ka të adhuruar meritor përveç meje dhe unë nuk kam ortak. Wa idha qala la ilaha illa Allah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu, qala sadaqa 'abdi la ilaha illa ana li al-mulku wa li al-hamdu.
Edhe kur thot nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut, cilit i takon i gjithë pushteti dhe gjithë lavdia, Allah thot vërtetën e sa robim, nuk ka të adhuruar meritor përveç me, edhe i gjithë pushteti edhe lavdia më takon mua. Wa idha qala la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah, qala sadaqa abdi la ilaha illa anna wa la hawla wa la quwwata illa bi. Dhe kur thot nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut dhe nuk ka fuqi, nuk ka ndryshim dhe forcë veç se me ndihmën e Allahut me Allahun, Allah thot të vërtetën e tha robim, nga se nuk ka të adhuruar meritor përveç meje dhe nuk ka ndryshim dhe forcë që ndodh në këtë univers veç se me mua. Pra Allah subhanahu wa taala është ai i cili e cakton me ndodh. Prandaj Allah subhanahu wa taala i vërteton fjalët e robit kur ai i përmend emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përkryera. Dhe atij që Allah subhanahu wa taala ja vërteton fjalët, pra e vërteton që ai është duke thënë të vërtetën, atëherë ky nuk do të ringjallet në grupin e rrënjësve dhe gënjeshtarëve. Mirë po, ka shpresa të mëdha që ky njeri ka mund ngjall së bashku me pejgambert, me ata të vërtetë si dikun që janë me shahidat, edhe me besimtarët e devotshëm, e vërtet kjo do të jetë shoqëria më e mirë në botën tjetër. Për formave tjera, pra mesela Allahu ose pejgamberi i tij na kanë nxit që me përmend sa më shumë Allahun subhanahu taala, ose pejgamberi sa na kanë njoftuar se ai i cili e përmend Allahun subhanahu taala në vetmi, pra kujton Allahun dhe përmend Allahun në vetmi dhe kjo bëhet shkak që ai me çajt, atëherë ai do të jetë në hijen e arshit të Allahut subhanahu taala në ditën e ringjalljes kur njerëz do t'i kaploj ajo etje e madhe, ajo nxehtësia e madhe. Edhe pejgamberi ka thënë sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Janë 7 grupet njerëzve që Allah do t'i strehojë në hijen e tij, a ditë kur s'do të ketë tjetër hije përveç kësaj, pa ditën e Kiametit. Mes këtyre Allah subhanahu wa taala ka përmend, ka thënë wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fa fadat 'aynah. Edhe ai njeri i cili e përmend Allahun kur është vetmi, pra se sheh askush tjetër edhe se dëgjon askush tjetër, edhe sytë e tij lotojnë. Për këtyre formave të tjera është se pra pejgamberi sa na ka njoftuar që adhurimi më i lehtë për neve, po njëkohësisht që është më i vlefshëm edhe më madhështor është dhikri i Allahut subhanahu wa taala. Pra dhikri nuk ka nevojë as me marr abdes për to, nuk ka nevojë as me kthy kahive, nuk ka as kushte, nuk ka do të shtylla që kanë adhurime të tjera. Po dhikr vetëm që me lëviz gjuhën, edhe me kujtu Allahun. Andaj pejgamberi sa ka thënë kelimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman. Janë dy fjalë që janë të lehta për gjuhën, mirëmo janë të rënda, pra vijnë shumë rënd peshore në ditën e Kiametit, peshore në vepra. Edhe janë shumë dashura tek i gjasmëshëshme, pa te Allahu. Kto janë thotë subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Këto dy fjalë. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Po ashtu transmetohet për pejgamberin sa sa, pa për Abu Malik el-Ash'ariut, i cili ka thënë at-tuhuru shatrul iman. Pastërtia është gjysma e imanit. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Edhe fjala alhamdulillah mbush krejt peshorën. Po me zikri, fjala alhamdulillah e mbush peshorën e veprat mira. Ditën e Kiametit, kjo fjalë vendoset peshorën e mbush gjithën. Po shumë rënd vjen. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard. Kurse fjala subhanallahu walhamdulillah mbush hapësirën mes qiellit dhe tokës. Këtë hapësirën, po në këtë univers mbush hapësirën, këtë hapësirë kur njeriu thot subhanallah wa alhamdulillah, ose subhanallah wa bihamdihi. As-salatu nur wa sadaqatu burhan wa sabru dhiya. Asaj thot namazi është dritë, sadakaja do të jetë dëshmi për njeriu në ditën e Kiametit, kurse durimi është shkelçim, pra shkelçen ditën e Kiametit. Wal Qur'anu hujjatun laka aw alayk. Al-Qur'ani do të jetë dëshmitar për ty, argument për ty ose kundër teje. Kullu an-nasi yaghdu fa bai'un nafsuhu fa mu'tiquha aw mubiquha. Çdo njeri thot kur zgjohet mëngjes e ka qit në shitje shpirtin e tij, veten e tij. Ose ki me liru veten tonë prej zjarrit të xhenemit ose ki me dërgu drejt shkatërimit. Pavarësisht prej veprave që do t'i veprosh atë ditë. Për mënyrave tjera se si Allah na nxit me përmend
atë sa më shumë është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka njoftuar që dhikri, përmes dhikrit ne i mbjellim pemë në xhenet. Po sa më shumë që përmend Allahun, aq më shumë do të mbjellen pemë të tua në xhenet. Ibn Mesudi transmeton prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i cili ka thënë laqitu Ibrahim leilata usriya bi. Po ditën kur jam ngrit pra në qiell, në ditën e Isras dhe Mirajit, e kam taku Ibrahimin alayhis salam në qiell. Fa qala ya Muhammadu akri ummataka minni salam. Ka thënë Muhammed, bëni selam umetit tënd prej meje. Pra Ibrahim alayhis salam na ka thënë selam neve si umeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Wa akhbirhum anna al-jannata tayyibatu at-turba. Adbatul ma. Dhe njoftoj ata se xheneti e ka dhëun e mirë. Ka dhëun e bukur. Edhe ujin e ka shumë të shishëm, shumë të ëmbël. Wa annaha qi'anun, edhe xheneti është në hapësirë e madhe. Pra në fushë, në hapësirë e madhe. Wa anna ghirasaha subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Edhe fjalë që i mbjellin pemë këtë hapësirë, këtë fushë të madhe për pemë të xhenetit, janë këtu, me thonë subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah wallahu akbar. Po ashtu Xhabiri transmeton për pejgamberin i cili ka thënë men qala subhanallahi alazim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Kush thot subhanallahi alazim wa bihamdihi, këtë fjalë thot një herë nëse e thot mbjellet një palmë e hurmës në xhenet. Mbjellet një trup i hurmës në xhenet. Për këtë arsye, për gjitha këto që përmendëm më lart, po edhe për tjera që i përmendën dietarët, do thonë këto janë shkaqet pse ata që e përmendin Allahun subhanahu wa taala shumë do të jenë të parët në xhenet, do të jenë të parët në botën tjetër. Po do t'ju paraprin tjerëve. Pejgamberi sa pra e Borera tregon se pejgamberi ka thënë se baqal muferridun. Ata që janë muferridun, pra që janë të veçantë, do të prinë në botën tjetër, po edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. E kam pyet sahabët, "Mu'mel muferriduna ya Rasulullah?" Kush janë këta o i dërguari i Allahut? Ka thonë, "Edh-dhakiruna Allahan kaseeran wa dhakirat." Ata burra dhe gra që e përmendin Allahun subhanahu wa taala shumë. Po këta do të paraprin, do të jenë të partë në karavanin e besimtarëve. Pastaj nëse dikush pyet ky dhikr, për cilën falëm dhe i treguam vlerat e tij më lart edhe dobitë e tij të shumta, çka nën kuptohet me këtë dhikr? Po përgjigjja për këto është që çush ka shpjeguar këto Ibn Hajar Allahu mëshiroft, qëllimi me dhikrin është pra njeriu mi lexu edhe mi thon ato fjalë për cilat pra kanë ardhur tekste prej Kuranit dhe Sunetit që na nxisin edhe na inkurajojnë që mi thon edhe mi shtu sa më shumë. Prej këtyre janë ato që shuhen edhe kanë hadithe që shuhen al-baqiyatus salihat. Po veprat e mira që janë do të qëndrojnë për herë, pra shpërblimi i tyre. E këto janë subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Po ashtu janë edhe ato tjera që ju bashkangjiten këtyre. Prej tyre është ajo që quhet hawqala. Po më thonë la hawla wala quwata illa billah. Ose basmala, më thonë bismillah. Ose hasbala, më thonë hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Istighfari me kërku falje të Allah subhanahu wa taala dhe tjera që janë ngjashme me këto. Po ashtu Ibn Hajar thotë janë edhe gjitha duat, lutjet me të cilat ne lutem Allahun për të mirat e kësaj bote dhe botës tjetër. Këto janë përfshihen te dhikri. Po ashtu thotë kur dhikri përmendet në mënyrë të pakufizuar, atëherë këtu për qëllim janë edhe veprat e mira që njeriu është për besimtar të i vazhdueshëm në to. Pra edhe obligimet cilat na i ka bë Allah subhanahu wa taala na i ka bë obligim farzët, po gjithashtu edhe vepra tjera për cilat Allah subhanahu wa taala na ka ftuar dhe janë të preferuar të i veprojmë. Edhe këto hinë të dhikri, që është leximi i Kur'anit, apo mi lexu hadithet e pejgamberit sa me mësu dijen, pa mësu dijen fetare dhe kjo është për dhikrit. Po ashtu edhe me fal namazin nafile, këto janë për dhikrit. Dhe siç e dim, pra është e mirë njohur që Allah subhanahu wa taala ja ka bë obligim muslimanëve, ja ka bë farz që me përmend Allahun 5 herë brenda ditës. Po kur i falin 5 kohët e namazit, muslimanët e përmendin Allah subhanahu wa taala, do thonë në këto kohë të caktuara. Në ato kohë të caktuara që Allah subhanahu wa taala ja ka bë obligim me fal namazin.
Po ashtu Allah subhanahu wa taala zbashku me këto namazë farz, pra e ka ligjësu për musliman që me përmend Allahun subhanahu wa taala dhe me namazë nafile. Pra përmes namazë nafile vullnetare të përmend Allahun subhanahu wa taala. Këto namazë nafile janë ligjësu në mënyrë që lëshimet, gabimet që i kemë në namazet farz ato më na i plotësu. Apo nëse njeriu nuk ka gabime dhe lëshime në farz, nuk ka mangësi, atëherë do thotë këto namazet vullnetare janë shtesë, pra në shpërblim, janë shtesë në shkallë në xhenet e kështu me radhë. Pastaj shpjegon pra Ibn Hajeri vazhdon thotë koha më e gjatë mes dy namazeve është koha mes namazit të yatsis deri në namazin e akşamit, edhe koha mes namazit të sabahit deri në namazin e drekës. Për këtë arsye thotë Allah subhanahu wa taala në këto dy kohë na ka ligjësuar neve me fal namaz nafile. Po mes namazit të yatsis me fal namaz natës, mes namazit të yatsis të sabahit me fal namaz natës edhe vitrin, kurse mes namazit të sabahit edhe drekës e ka ligjësuar që me fal namazin e duhas, po me fal namazin e paraditës. Kurse sa i përket sa dhikrit me gjuhë, që ne e përmendim Allahun me gjuhë, thotë kjo është e lehtëshme, e ligjësuar me çdo kohë. Po janë disa kohë që janë më të konfirmuar, është më i konfirmuar dhikri me lexu ose me përmend Allahun ato kohë. Për këtyre kohëve pra i përmend mas namazeve farz, siç e dim pra dhikri se ligjësohet me thon mas namazit farz, e prej tyre pra është me përmend Allahun subhanahu wa taala 100 herë. Me subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar dhe la ilaha illallah. Po ashtu, do thot, është e preferuar që me përmend Allahun subhanahu wa taala, po me bë dhikr mes pas dy namazeve, në cilat nuk lejohet me fal namaz nafile. Pra janë dy namaze kur ne i falim, atë nuk na lejohet me fal namaz nafile aty. Atëherë përderisa nuk na lejohet me fal namaz nafile pas tyre dy namazeve, Allah subhanahu wa taala ka ligjësuar për neve me përmend ato, me bë dhikr. E kjo është pra namazi i sabahit edhe namazi i ikindis. Pra është e lehtëshme që njeriu mas këtyre dy, po me përmend Allahun mas të fal namazin e sabahit derisa të lind dielli, dhe pasi të fal namazin e ikindis derisa të perëndon dielli. Kjo është prej sunetit pejgamberit, madje këto janë dy kohë më të mira prej këtë kohëve apo orëve të ditës. Këto janë kohët më të mira. Mas sabahit derisa të lind dielli dhe mas ikindis derisa të perëndon, janë kohët më të mira, për këtë arsye është ligjësuar për neve me përmend Allahun subhanahu wa taala këto dy kohë. Dhe Allah subhanahu wa taala këto dy kohë i ka përmend shpesh në Kur'an. Për shembull Allah thotë wasabbihuhu bukratan wa asila, madhrane edhe lartësajnë Allahun në mëngjes dhe në mbrëmje. Wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Edhe lartësoje me madhrim Zotin ton, pra me falëndrim edhe me madhrim në mëngjes dhe në mbrëmje. Po ashtu thotë wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Lartësoje edhe madhroje duke falëndruar Zotin ton para lindjes diellit edhe para perëndimit. Në këto dy kohë, dhikri më i mirë që bëhet padyshim është namazi. Pa namazi i sabahit edhe namazi i ikindis. Ato janë namazet më të vlefshme në mesin e gjitha namazeve. Për këtë arsye quhen dy namazet e ftohta, nga se falen pra në dy kohë kur është më freskët, edhe pejgamberi ka thënë kush i ruan këto dy namaze, atëherë ai do të hyjë në xhenet. E pas këtyre dy kohëve, për kohëve që janë më të vlefshme, është nata. Pas natës, pastaj vjen dita. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala në Kur'an, këto ajete që i lexuam më lart ku po na urdhëron me përmend Allahun këto dy kohë, pra në mëngjes dhe në mbrëmje, në shumë ajete në Kur'an më njëherë pas këtyre dy kohëve përmend që me bë tasbih, pra me madhru Allahun subhanahu wa taala edhe mu fal gjatë natës. Pra më njëherë nata është kohë më e vlefshme ku ne duhet me shtu nafile dhe përmendin Allahun subhanahu wa taala. Edhe që është më lart dhikri, kur përmend kështu në mënyrë pa kufizuar, atë hyn pra përshihet namazi, përshihet leximi i Kur'anit, përshihet mësimi i Kur'anit, pra me mësu vet ose me mësu tjerëve, pastaj përshihet dija fetare dobishme në përgjithësi, pastaj aty gjithashtu hyn tasbihi, pra me thon subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Gjithashtu edhe dhikret edhe lutjet tjera që janë transmetuar dhe janë përsëritur prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në mëngjes edhe në mbrëmje, edhe ato janë të shumta. Gjithashtu është e preferuar, siç ka thënë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që njeriu me ngjall kohën mes akşamit edhe yatsis me adhurim.
po me dhikr, me namaz e kështu me radhë. Pastaj kur e fal Yatsin, pasajna e fal pra sunetin e Yatsisë edhe vitrin. Edhe pastaj nëse dëshiron me flajt, që është sunet pra me flajt me herë mas Yatsisë, atër është preferohet pra me marr abdes, pastaj mi thon mi lexu dhikret që do të lexohen edhe që janë transmetuar pejgamberin para xhumit, e që janë të shumta, pa që ka aty përfshihet leximi i Kuranit, pasi që dim edhe dhikre tjera, e pastaj me flajt. Kur zgjohet natën, atëherë edhe aty, ose kur rrotullohet, do thotë gjatë natës se i del xhumi dhe rrotullohet shtatën e tij edhe aty, po besimtari përmend Allahun, aty do të me kujtu Allahun, do thonë me përmend Allahun. Ajo se i shvepon shumica jonë që në momentin që i del xhumi, do thotë me herë merr telefonin dhe fillon me këshir kush i ka shkuosin. Besimtari do thotë me ra me flajt me dhikr të Allahut dhe me qumë me dhikr të Allahut. Jo mi përmend dhe mi kujtu gjërat e kësaj bote. Nga arsye pejgamberi ka thënë hadithin që transmeton Ubad ibn Samit, qala man ta'arra min al-layl, fa qala ai që zgjohet natën edhe thot la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Pra kush e thot këtë dhikr kur zgjohet natën. Thumma qala, pastaj thot Allahumma ighfirli, o Allah më fal. Au da'a ustujiba lah, ose lutet me çfarë do lutje tjetër, Allahu ka më përgjigj lutjes tij. Pastaj thot fa in tawadda wa salla qubila salatu, nëse zgjohet krejt merr abdes edhe falet, Allah ja pranon këtë namaz. Po nëse thua këtë dhikr, më njëherë si zgjohesh prej xhumit. Pastaj pra njeriu kur zgjohet e përmend Allahun, merr abdes edhe falet për natën, atëherë është mirë që namazin e natës kur të kryen krejt me përmbyll me istighfar, duke kërkuar falje prej Allahut subhanahu wa taala. Ka sa Allah këto ka përmend se cilësitë besimtarët mirë që ata flajnë pak natën, po adhurojnë Allahun shumë gjatë natës, e anë fond thot wal mustamfirin bil ashar. Dhe janë pe atyre që kanë kërkuar falje shumë në kohën e syfyrit. Po mas e kanë përfunduar namazin e natës, kohën e syfyrit kanë bërë istighfar shumë, kanë kërkuar falje prej Allahut subhanahu wa taala. Pastaj kur del agimi, po vije dita, i fal pra 2 rakate sunet sabahit, pastaj i fal farzën e sabahit, pastaj mas sabahit, pra mas farzës sabahit që është shpjeguar më lart, e përmend Allah subhanahu wa taala me dhikret që janë transmetuar për pejgamberin sa mos edhe me dhikre tjera, nëse ki kohë derisa të lind dielli. Dhe kështu, po këto kreti janë shpjegime të Ibn Haxherit, Allahu thotë kështu do të besimtarit veprojë çdo herë, çdo ditë. Edhe ai që është e përmend Allah subhanahu wa taala në këtë formë, po në këtë mënyrë të vazhdueshme dhe të përhershme, po kur nuk i ndohet dhikrit të Allahut subhanahu wa taala, pastaj edhe në gjendje tjera gjatë ditës, pra kur të han, kur të pin, i përmend dhikrit që janë transmetuar në hadithet e pejgamberit sa kur të vesh rrobat, kur hyn shtëpi, kur dal prej shtëpisë, kur ngritet, kur ulet, edhe po në gjitha këto gjendje, këto rrethana, po ja kujton vetes që duhet me përmend Allahun subhanahu wa taala, po ja kujton vetes dhikret edhe duat që janë transmetuar pe pejgamberin sa që duhet më thon këto vënë, atëherë ky thot llogaritet prej atyre që ka përmend Allahun subhanahu wa taala shumë. Cila do burrë dhe grua që vepron këtë mënyrë, që është shpjeguar më lart, ky do të jetë prej atyre që e përmendin Allahun subhanahu wa taala shumë, edhe ky është njeriu më i mirë, muslimani besimtari më i mirë. Ai që pra kjo është ai që ndërlidhet me temën tonë. Pra ai që gjendja e tij është tek till, e përmend Allahun subhanahu wa taala kështu kaq shumë, patjetër që komi përmirësu gjuha e tij. Ka sa e mon ka në gjuhën e tij vend që mi përmend njerëz ose mi kujtu njerëz ose edhe ma keq me bëj gjuna me gjuhën e tij. Edhe ai që gjendja e tij është tek till, atëherë ai do ndahet prej kësaj bote në gjendjen më të mirë, më të bukur. Dhe kjo është transmetuar prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pa hadithi më lart pe Abdullah ibn Busr, i cili tregon pra që ka ardhur njëri te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ka thonë ayul amali khair, cila është vepra më e mirë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë an tufariqa ad-dunya wa lisanuka ratbun min dhikrillahi azza wa jalla, që të ndahesh prej kësaj bote edhe gjuha jote të jetë e lagur e njom duke përmend Allahun. Po kush e ka këtë gjendje që do thotë i vjen vdekja në këtë formë, që do të ndahet prej kësaj dunjaje duke përmend Allahun, është ai i cili vepron ashtu siç është shpjeguar më lart. Po që përmohet gjithë aty në dhikrave që kanë në sunetet e pejgamberit sa.
Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë Muadhit, ja Muadh, wallahi inni uhibbuk, la uhibbuk. O Muadh, pasha Allahun ty dushëm. Pastaj i ka thonë, usike ja Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Prandaj thotë o Muadh, mos po të porosis, po të këshilloj që fund çdo namazit mos e lë kur pa e bë këtë dua. A më thonë, o Allah, më ndihmo që të përmendin ty shumë. Po më ndihmo që të jem prej atyre që të përmendin ty shumë. Edhe të falenderojnë ty, edhe po më ndihmo që të përmendin ty, të falenderojnë ty dhe të adhurojnë në formën më të mirë, më të bukur. Po njeriu do të me lutë Allahun subhanahu wa taala në çdo namaz që me qenë prej atyre që adhurojnë përmendin Allahun subhanahu wa taala shumë, prej atyre që janë çuçi ka përmend Allahu dhe dhakirin Allahu kathiran wa dhakira mesit ose në grupin e atyre burrë dhe grave që përmendin Allahun subhanahu wa taala shumë, qase çuçi ka thënë prej desit vërtet dhikri pitina ka shumë dobi, e prej dobive më madhore është që njeriu përmes kësaj na përmirëson gjuhën e tij. Inshallah ndesën ashëm do ta marrim mënyrën e gjashtë për meseles përmirësohet gjuha jon, e që pa dyshim është dija. Pa sa më shumë të pajisemi me dije fetare, pra dijen e Kuranit dhe Sunetit. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.